Ju përshëndes miq të dashur, duke ju uruar mirëseardhje në Mesditë. Jemi takuar në ekranin e Vizion Plus, duke nisur kështu një tjetër javë ku do të qëndrojmë siç gjithmonë nga e hëna në të premte, nga ora 11 deri në orën 13, një transmetim të drejtë për drejtë. Unë juftoj që të qëndroni me ne, edhe sot do të jemi për gati 2 orë së bashku, do të kemi 3 pjesë të ndara të emisionin ton. Pjesa e parë është ajo ku ju e dini ne qëndrojmë edhe më gjatë. Kemi të ftuarit që sot na kanë kushtuar kohën e tyre në këtë ditë të hënë. Janë 4 miq që do t'ju prezantoj pak më vonë, ku me ta do të flasim për familjen. Meqense sot botërisht njihet si dita ndërkombëtare e familjes. Pa diskutim që është e nevojshme që edhe ne të ndalojmë pak, të reflektojmë, të kuptojmë se në cilën fazë ndodhet familja shqiptare, cilat janë transformimet që ajo ka pasur dhe cili është roli i gjithë secilit prej nesh brenda familjes son të vogël apo të madhe. Po nisi prezantoj me të ftuarit. I ftuari i parë është profesori asociuar, politolog, zoti Sulejman Muça, vjen si i ftuari i parë në këtë ditë të hënë. Mirë se erdhët. Mirë se jeta. Ju falenderoj që jeni në studio. Ashtu, përshëndetje. Është kënaqësi. Ju ftoj të uleni, ndërkohë që unë po mirëpres edhe miqt e tjerë. Ftuara e dytë është modele Borana Maloku. Mirë se erdhe. Falenderoj që je këtu. Mirë se erdhe. Të ftoj të ulesh Bora, ndërkohë që unë po vjoj më tej me prezantimin e ftuara e tretë është gazetare, gjithashtu edhe realizuese e emisionit Shik, Fjodora Fjora. Mirë se erdhe Fjodor. Najsi të të kem këtu. Najsi t'ju rigjej gjithsesi. Najsi është e jona, të ftoj të ulesh, ndërkohë që unë përfitoj nga koha për të ftuar kështu edhe të ftuarin e katërt, ai është Redi Jupi. Mirë se erdhe. Është herët për ta nisur ditën kështu në ekran, apo? Jo më dhe herët. Flitet edhe në këtë orë. Orë për 7. Okej. Dita ndërkombëtare e familjes. Gjësia e parë që ju krijon kjo ditë, domethënë këto ditë ndërkombëtare ne në Shqipëri vonë kemi filluar t'i njohim, vetëm nëse fillojmë dhe kërkojmë në internet për të kuptuar domethënien, rëndësinë e gjitha këto merat. Po në botë duket se kanë vëmendje të veçanta në kalendarin vjetor. Një ditë për familjen. Në fakt, kjo është një temë shumë e kollajt dhe shumë e mirë, të paktën për mua. Është një nga gjërat që merrem për ditë, sepse unë kam shumë të lehtë flas për gjërat me të cilat merrem ose gjërat të cilat i njoh. Nuk do duhet të filozofosh shumë se i ken praktik. Nuk po them që këtë e njoh mirë, sepse patjetër që bashkëshortet ose pjesa femërore është edhe më e futur brenda në temat e familjes, megjithatë jam aktiv dhe besoj se kam një farë njohuri. Ke përgjegjësi goxha, domethënë brenda detyrave të. Në fakt, kjo fjala që thotë përgjegjësia është fjalë e durë, sepse një nga gjërat që të impenjon më shumë ose që të lodh më shumë është përgjegjësia që ndjen për atë që bën, për atë që ke në familje, sepse lodha fizike pas ka qenë e dorës dytë. Po. Morë me frikë lodhën fizike fillimisht. Por që kur ato kalojnë, harrohen. Ta shikojnë që përgjegjësia është ajo që t'i penjon më shumë në anën dhe që ndryshojnë, transformohen, sa herë që fëmijët rriten edhe gjithçka ndryshon pastaj. Je gjithkohës në test apo jo, me fëmijët të paktën, në rolin e babait, apo dhe në rolin e bashkëshortit, pse jo? Tani të gjithë jemi në testim çdo ditë për çdo gjë që bëjmë. Fëmijët në fakt kam zbuluar që janë shumë të kujdesshëm në atë se çfarë ti bën. Do fillimisht e mora pak lehtë, unë kam pas dhe kohë të testova mirë, se kam 3 fëmijë, kështu që. Po. Domethënë nga i pari tek i treti, gjërat kanë ardhur në përmirësim. I treti kam pas, kam përfituar nga eksperienca që ne morëm me të parin, si me thënë, edhe pse nuk i kam me diferencë jo shumë të madhe fëmijët me njëri tjetrin. Në fakt, tu nuk është do flasim vetëm për marrëdhënien tonë me fëmijët, këtu flitet për familjen dhe çfarë përfaqëson, domethënë, edhe e përbashkëta e gjithë ne, do fëmijët dhe 2 bashkëshortët, po themi. Megjithatë, unë personalisht më ka pëlqyer si eksperiencë. Kjo është ajo që mund të them, do të paktën tani për hyrje të bisedës. Fjodora, ashtu sikurse edhe Redi tha, në prindrit që kanë më shumë se sa një fëmijë, kjo ndodh gjithmonë, të thuhet dhe të rrëfehet. Fëmia i parë të mëson. Pavarësisht se ne mendojmë se po i mësojmë ata, në fakt janë fëmijë që duke mësuar gjithsesi. Janë duke mësuar akoma. Jo, në fakt po e dëgjoja Redin dhe po mendoja në të njëjtën kohë se çfarë e dija që do më vinte radha dhe çfarë përbën për mua familja ose dita ndërkombëtare e familjes. Dhe mendoj se ne shqiptarët absolutisht e kemi në 2 plane këtë familje. Ne para që na lidh ngushtësisht me prindërit tanë, edhe nga një, le të themi, nga një formulë gati patriarkale që ne kemi në mënyrën tonë si ballkanas, ose më mirë të themi si shqiptar brenda familjes, dhe jemi shumë të lidhur me prindërit, shumë të lidhur me familjen.
shumë përkushtuar pas tyre, dhe pse kemi fëmijë vetë. Kështu që mendoj që është absolutisht në dy plane, në marrëdhënien e familjes ti si pjesë e familjes me prindër dhe me njerëzit që të rrethojnë dhe në raport me fëmijën. Do të thënë ajo familja e madhe dhe familja e vogël që e ndajmë her pas here. Janë të lidhura shumë ngushtë me njëra tjetrën, sepse nga kjo familja e madhe kemi zbritur dhe kemi mësuar ato që janë bazat për të komportuar dhe për të sjellë tek kjo familja jonë e vogël dhe e re dhe në rritje. Kështu që mendoj që dita ndërkombëtare e familjes, kur the dhe ti, ne nuk kemi pasur kështu ditën ndërkombëtare, unë nuk e di se ç'duhet të bëj njeriu në ditën ndërkombëtare të familjes. Po ndoshta të reflektoj pak më gjatë. Të dhëni të një mesazhi që familja është e rëndësishme dhe duhet patjetër të nisemi nga aty për të patur një përballje me jetën tonë të përditshme. Shumë e rëndësishme ajo se si ti ngjitesh, lind, rritesh dhe pastaj të përballesh me botën e jashtme. Kjo mendoj që është familja, është kultura dhe edukata. Në këndvështrimin tënd je ende pjesë e familjes së madhe, po e quaj kështu. Ajo familja jote apo çatia jote e vogël ende së shkryuar. Po, jam vetëm 18 vjeç, sapo jam mbushur, kështu që jam herët akoma për të vazhduar një familje. Por që jetoj me prindrit, më motrën dhe me vllajin, domethënë jam shumë e lidhur pas tyre, gjithmonë jam mësuar domethënë që të më rrin te koka, si të themi, duke më dhënë opinionet, mendimet e tyre, kur marr një vendim ose diçka tjetër, patjetër që i pyes gjithmonë dhe më ndihmojnë, më këshillojnë gjithmonë dhe normalisht jam shumë e ngushtë me prindër. Kështu kam qenë gjatë gjithë kohës, edhe e vogël edhe tani në rritje kështu jam. Dhe nuk jam mësuar të jetoj vetëm, domethënë. Se ke tentuar ende, megjithëse të tentosh, nuk do të lejonin edhe sikur, duke ndoshta tani në vazhdim e quajtur edhe majorene mund edhe të marrësh. Familjen tënde nuk e mendon shumë herët. Jo, shumë herët për mua, jo fare. Zoti Suleman. Projekti D. Projekti D, tamam. Flasësh për familjen shqiptare, duket sikur jo gjithmonë është e lehtë. Domethënë, ne jetojmë në një vend kaq të vogël ku i kemi të gjitha prezente. Kemi familjen patriarkale, kemi familjen moderne, kemi familjen e madhe, familjen e vogël. Po, faktikisht, se do futemi në rrjedhën e historisë dhe evolucioni bën të tijën, dhe në ditët e sotme jemi përballë një realiteti krejtësisht ndryshe për një pjesë të familjeve shqiptare. Kjo duke marrë shkase edhe nga zhvillimi dhe prezencë e teknologjisë në çdo familje. Dashe pa dashe, duam apo s'duam ne, duhet pranojmë realitetin e evolucionit shoqëror, kulturor, përplasje e traditave, përplasje e civilizimeve, përplasje e ideve të gjitha niveleve të moshave të brenda familjes, brenda lagjes, brenda qendrave të banuara, në zonat rurale, në zonat urbane, në zonat interurbane, në zonat të zhvilluara, në zonat më pak të zhvilluara, në zonat tradicionale, gjë e cila një pjesë e shoqërisë shqiptare përtej asaj tendencave për të ruajtur ose për të kapur modernizmin e përshpejtuar, dhe kemi ngelur në disa hapa që ndoshta na duken si gjërajt të cilët janë jo të përshtatshme për shoqërinë shqiptare. Duam apo s'duam ne, evolucioni bën të tijën, teknologjia bën të tijën, prezencë e çdo lloj kulture që e ke në familjen tënde, në shtëpinë tënde nëpërmjet mediave, rrjetit të informacionit, si ai virtual, ai edhe real. Dhe në këtë këndvështrim do them që të dyja janë në bashkëjetesë, po me një pararoj ose me një evoluim më të madh të modernizmit bashkohor. Gjë e cila unë sigurisht jam për atë që çdo njeri brenda aftësive, perceptimit moral, personal, perceptimit të inteligjencës së vetes tij dhe mënyrën se si tenton çdo individ që të hyjë në marrëdhënie një rreth parë me veten e tij, raportet, rritjen e marrëdhënieve ndërpersonale, pastaj marrëdhëniet e tjera. Gjë e cila që shoqëria shqiptare deri diku po mundohet ti kapërcej shumë shpejt, duke patur parasysh që Tirana në vitet 92, 94, 96, 98, 2000 ishte përballë një përplasje kulturash, njohjesh të reja, duke jetuar në zona të ndryshme dhe duke u përshtatur me realitetin aty ku sot ne flasim, që deri diku janë integruar pothuajse të gjithë. Nuk është e lehtë të përplasesh
dhe të pranosh kulturën e një veriori, e një jugori, e një Shqipërisë juglindore, të një... Të Europës, do i pranonim shumë kollaj. Sigurisht pjesë e Europës, sepse 25 vjetë të ndra Europë, dhe ne akoma, dhe unë e kam thënë në një emision tjetër që derisa të vije puna që Shqipëria të integrohet në Europë, Europa do kërkoj formula tjera të organizimit dhe strukturimit politik, ekonomik dhe organizativ. Megjithatë prapë është në anën shumë... Nëse do mund të përshkruanin familjen shqiptare me pak fjalë, si do t'ishte në këndvështrimin tuaj? Si do ishte? Çfarë quhet një familje shqiptare? Tipike shqiptare. Familje tipike shqiptare nuk mund të shmangesh pa përshkruar tradicionale, pa përshkruar dhe pa përrekur edhe hierarkinë e organizimit dhe drejtimit të familjes. Sigurisht që aty ka një farë rregulli, mbi të gjitha ka edhe një farë dhënie këshillash. Në familje jepen këshilla mbi të gjithë. Ka edhe momente kur këshillat e më të voglit detyrimisht duhet, ose o themi kërkesat e më të voglit duhet t'i pranojmë. Gjithkush. Pse? Sepse derisa të marri ai me një moshë më të lartë informacionin, i vogli e ka perceptuar, e ka marrë, e ka përpunuar informacionin, e ka nxjerrë në pa dhe e tregon informacionin. Sigurisht çdo lloj informacioni, çdo lloj tradite, çdo lloj metode të jetesës janë bashkëjetesë bashkëulltare ose bashkëulltuese në jetën e përditshme. Dhe familja shqiptare është e destinuar të ecë drejt modernizmit. Kemi një insert, po mbasi të mbarosh fjalën që ke në mendje. Jo, në fakt e kisha sepse tani u futëm tamam në tempo themi. Këtu është më e rëndësishme të jepet një mesazh për atë se çfarë përfaqëson kjo ditë. Nuk e kam dhe shumë shkurtër që futat e insertin më mirë. Da, t'jap në se po se harosh, nuk e gjës të insertin fred. Nuk e harosh, s'ja majtë djetë. Jo, po të ikëm fillin do njerë. Shoj materialin, kthehemi prap. 15 maj njihet si dita ndërkombëtare e familjes. Kjo ditë festohet në të gjithë botën nga viti 1993 me qëllim që të identifikohen nevojat për fuqizimin e familjes si institucion. Kjo ditë simbolizon anën mbanbotës për krajën e vlerave dhe rëndësinë e familjes në shoqëri. Në ditën botërore të familjes, apeli më i mirë është rritja e vëmendjes në familjes, duke zbatuar një politikë strehimi tepër lehtësuese për familjet e reja, për punësimin e tyre dhe shkollimin e fëmijëve. Në vitet e fundit, koncepti i familjes, por edhe vetë familja shqiptare, është duke kaluar një krizë të madhe, një krizë e cila ja ka ndryshuar përgjithmonë fytyrën familjes tradicionale shqiptare. Dikur jetohej me gjyshrit, kushërinj e kushërira. Tashmë familja përbëhet vetëm nga prindrit dhe fëmijët. Autoriteti i prindrit dikur ishte i padiskutueshëm. Roli i familjes ishte i shenjtë, por shndërrimi i shoqërisë nga një shoqëri tradicionale dhe e mbyllur në një shoqëri të hapur kapitaliste, si dhe ndryshimet rrënjësore sociale e ekonomike që ishin përfundimi i këtij kalimi, krijuan një model të ri të familjes, i cili nuk ngjan pothuajse në asgjë me vite më përpara. Rritja e divorceve, zvogëlimi i lindjeve, bashkëtesa pa kuror, krijimi i lidhjeve të paqëndrueshme, e që më shpejt përfundojnë se sa fillojnë, familjet e modeli funksionimit të tyre në kushtet e migracionit janë disa nga karakteristikat e familjeve të sotme. Sot martesat me mbledhëri janë bërë një dukuri mjaft e rrallë, e cila gjendet më shumë në zonat rurale. Në familjet e sotme, burri dhe gruaja janë në një pozitë më të barabartë se në të kaluarën. Femrat janë emancipuar dhe dëshira e tyre për arsime dhe për karrierë është rritur dhe përpasoj kanë ardhur edhe ndryshime në martesë. Këto janë disa nga ndryshimet më radikale dhe ndoshta edhe pozitive që kanë transformuar familjen shqiptare. Por, nga ana tjetër, në shoqërinë bashkëkohore, struktura familjare i është nënshtruar një sër sulmesh të karakterit moral, ekonomik, duke shkaktuar kolaps në lindje. Shumë njerëz në profesion sot vendosin parësore karrierën dhe në fund familjen dhe përpasoj lindshmëria është e ulët dhe problematike, pasë shumë femra lindin në moshë të madhe. Ndërsa numri i lindjeve në Amerikë vijon të jetë i kënaqshëm e në vendet aziatike i bujshëm, në Europë çiftet janë të brishta. Bashkimi ndërmjet tyre zgjet pak. Nuk kanë projekte as për veten e aq më pak për brezat e ardhshme. Prandaj mbizotron mendimi konsumistik që ka në qendër të vëmendjes blerjen në shtëpisë të makinave dhe gjërave të tjera materiale. Familja për fat keq vjen në fund.
ishte ky materiali, Redi? E shef që bëra mi që t'lash dhe edhe ma plotësonte. Në fakt, unë kam një mendim timin për atë çfarë është familja për shqiptarë dhe për shqiptarët përgjithësi. Çdo bashkësi, çdo komunitet, çdo po them një popull, një organizim i madh, kombe etj. Ka disa institucione me cilat rri në këmbë funksionon. Po themi jo është feja, jo tradita, zakonet, kultura që kanë etj. Dhe unë mendoj që neve kemi dështuar në shumë nga këto institucione të rëndësishme, kemi dështuar në shekuj e në vite, jo sot po themi në këto 25 vjet. Dhe një nga institucionet që për mendimin tim ka mbajtur në këmbë këtë popull ose këtë bashkësi, këtë komunitet madh, është familje. Familja për shqiptarët, për gjithë ne ka qenë shumë e rëndësishme. Unë nuk e di me njohje që kam, po themi me popujt të rreth qark ose po themi po edhe me vendet afrikane deri diku apo Amerikës Latine etj. Unë nuk e di se sa mënyra të tilla organizimi kanë, në cilat për shembull vllai dërgon para vllajt ose xhaxhai interesohet për nipin etj. Ne jemi një popull që jetojmë me remitancat e po themi atyre që vinë nga jashtë, nuk e di se sa emigrantë të tjerë dërgojnë para, domethënë njerëzve që janë atje brenda, domethënë nëse kanë ngelur populli emigrant akoma. Familjet tu janë shumë të rëndësishme, janë shumë të lidhura me njëra tjetrën. Është vërtet ajo që një farë tronditje ka psuar, por tronditja është shumë e vogël se çfarë neve, sepse nga që jemi të pamësuar me këto gjëra që po ndodhin, sepse 25 vjet janë pak, nuk janë shumë për një institucion kaq të rëndësishëm sa është familja. Dhe brezat janë të pakta ata që akoma janë shkëputur nga ky mentalitet. Do të thënë janë gjëra patjetër që do ndodhin, sepse ajo do të thënë goditja e kësaj dallgë të madhe, po themi që është e re në gjithë, patjetër që do linte disa do të thënë ata që nuk dinin not, po themi do i linte jashtë saj, por në përgjithësi institucioni familjes është akoma shumë i fortë. Është shumë i fortë dhe vazhdon të funksionojë dhe mesazhi im është që nuk ka asgjë të keq, ne nuk kemi pse të bëjmë një familje europiane moderne, po themi, ose të shkojmë në traditat të cilat neve nuk i kemi. Ky është një institucion mirëvjeçar, i cili ka mbajtur në këmbë gjithë komunitet madh, për mirë apo për keq, përderisa gjërat e tjera nuk i kemi, sepse ka popull të tjerë që feja është një gjë shumë e fortë. Atë do të thosha, ne s'kemi pasur as kisha as xhami. Ne kemi pasur familjen sepse ne nuk na lejuan që të kishim këto lloj besimi, pra të këndërtonim, por familja ka qenë dhe kisha dhe xhamia ku faleshim, ku gjykoheshim, ku trajtoheshim, ku trajnoheshim, ka qenë domethënë një shoqëri e bazuar thellësisht në marrëdhënien familjare, që gjithsesi ka nisur të ndryshojë, absolutisht ndryshimi ndihet. Le të themi të paktën në 10 vjeçarin e fundit unë kam parë ndryshime rrënjësore, madje dhe për sa i përket numrit të divorceve, ai është në mënyrë katastrofike në ngritje edhe në Shqipëri, statistikat e përvitshme janë tronditse dhe ashtu si dhe para shumë vitesh kemi diskutuar në një emision, vazhdon të jetë numri më i madh i divorceve i kërkuar nga femrat këtë herë, me sa duket femra në shoqëri ka filluar të ketë një lloj evolimi edhe personal, le të themi, por edhe një lloj evolimi më të madh në shoqëri, pra përveç se kërkimit personal edhe në shoqëri është bërë një aset shumë i rëndësishëm. Gjithnjëherë më tepër, e me sa duket kjo le të themi ndërgjegje, ky shkollim, ky emancipim i femrës ka bërë që në një farë mënyrë edhe ajo brenda një shoqërie, unë e thash patriarkale, ku femra gjithmonë zinte vendin e dytë në familje, pra ishte gjithmonë në urdhrat e burrit, ka filluar të ndihet dhe të ndryshojë. Dhe është bërë një shtyllë kryesore për familjen në Shqipëri femra. Sigurisht që baballarët vazhdojnë të jenë figura parësore dhe ajo figura që ngjall respektin dhe që femra ka marrë një rol shumë të rëndësishëm. Dhe kjo ka bërë që familja të ketë një orientim tjetër. Ka divorce, ka ndryshime shumë të mëdha, unë jam e bindur që psikologët çdo ditë më shumë përballen me gjëra që shoqëria shqiptare nuk i njihte, por që duke pas influencat e një vendi në mes të Europës, ku siç e thatë edhe ju, dhe është fakt i vërtetë dhe shumë i trisht, që krahasuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo me Azinë, familja në përgjithësi po i humb vlerat, ndoshta për faktin se ne jetojmë të izoluar si vende dhe jo si këto vende të cilat në një farë mënyrë kanë një lidhje kulture shumë të madhe brenda kontinentit tyre, kurse ne jetojmë si ishuj të izoluar dhe kemi mënyrën tonë të bërjes gjërave. Mendoj që ne shqiptarët
për fat keq, nuk po marrim modelet më të mira, po kemi filluar të zgjedhim modelet një çik më të tjerë. Po marrim veset, po themi. Dhe në këtë moment kemi pritur tek fakti që nëse dikur ti të ndaheshe nga gruaja apo nga burri përbënte një drap të madhe. Nëse e shohim kështu i bie që familja kaq e lidhur e para viteve 90 ka qenë dhe e imponuar. Pra dikur një grua nuk guxonte të ka qenë një sistem i tillë. Dhe mua më merr mendje që demokracia duhet të ekzistojë si në marrëdhëniet personale, ashtu edhe në jetën e përditshme, kështu që tani që kemi mundësinë ta shfrytëzojmë me koshiencë demokracinë dhe jo për të shkatruar gjithçka, sepse nga ndonjëherë duket shumë e thjeshtë që t'i japësh fund diçkaje me mendimin që okay, mund ta bëj, por harron pasojat që mund të lësh më pas tek fëmijët, tek ata që në një farë mënyrë janë ata që përjetojnë traumën e mungesës së një familjeje. Që gjithsesi Shqipëria do përballet ashtu siç gjithë bota, sepse dhe Amerika e ka kaluar këtë fazën e divorceve dhe të këtyre, po themi, ka ndruar, ka qenë një fazë dhe një moment në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku numri i divorceve, ndarja ka qenë pikërisht ajo koha e hipive kur familjet në një farë mënyrë pësuan një transformim shumë të madh, por megjithatë duhet pasur parasysh se Amerika është një vend shumë i madh, me shumë vende, të cilat kanë vlera thellësisht të forta që bazohen te feja. Dhe feja është ajo që mban një familje të bashkuar. Ne në përgjithësi kemi qenë ateistë dhe në feja jonë ishte familja. Familja, ishte trungu. Familja në krizë. Familja në krizë. Gjithçka lidhet me perceptimin e brendshëm shpirtëror. Që do të thotë? Dhe në momenti kur perceptimi i brendshëm shpirtëror nuk arrin dot të perceptoj realitetin midis dy personave, midis dy individëve, midis femrës dhe mashkullit, midis dy të dashuruarve, dhe në momentet të caktuara kur ky lloj perceptimi nuk arrin të konvergojë dhe të shkojë në një pikë të përbashkët, dhe her pas here ka ecur paralelisht. Jo, një moment, meqense unë edhe hyrjen ose pyetjen e parë që u drejtova pak më parë kisha në format e familjes që kemi sot. Kush do ne, ose ata që po na shohin në këtë momente, kë duhet të konsiderojmë si shembullin e një familje të shëndetshme, një familje të madhe, ku si dikur jetohet me gjyshërit, me kunatën, kunatin, me fëmijët, ku të gjithë punojnë dhe paratin mban dhe i menaxhon njëri e kështu me radhë. Familjen e vogël, ku kemi prindrit dhe një, dy apo më shumë fëmijë, bashkëjetesën, familje, sot kemi dhe, po mundohemi se shoqërit pranojmë dhe familjet apo martesat brenda gjinisë e kështu me radhë. Domethënë jemi në një shoqëri që ne kemi të gjithë shembujt. Nëse do të i referojmë dhe të kategorizojmë familjet të mëdhaja, familjet të mesme, familjet të vogla dhe bashkëjetesën, të tre këto janë të lidhura me kushtin kryesor, faktorin ekonomik. Faktorin ekonomik. Faktori ekonomik imponon që familjet të jenë të bashkuara dhe të jenë në gjendje të përballojnë edhe elementin e konkurrencës. Pra në ekonominë në një perceptim kapitalist demokratik. Pse them demokratik? Sepse demokracia faktikisht në familjet e mëdha ne flasim që më përpara ka patur familje të mëdha. Pikërisht hierarhia e organizimit të familjes ka qenë ndarë në atë formë që dhënia e detyrave dhe përcaktimi për të siguruar të ardhurën dhe të mirat materiale sigurisht ishte nëpërmjet organizimit të familjeve të mëdha. Shpreha e solidaritetit, e ndihmës reciproke mes brenda familjes ose edhe mes familjeve të ndara, por ama në rang kushërish e tjerë e tjerë. Çfarë ndodh? Duke patur parasysh evolucionin mbas humbjes së drejtës pronës private ose kolektivizimit, po e themi, jo shtetëzimit, po kolektivizimit të pronës private, detyrimisht që familjet filluan në një fazë të re, socializimi, jo socialiste, po socializim. Socializim do të thotë integrim i çdo individi, të asaj familje në një formë tjetër organizimi shoqëror, që do apo s'do familja në momenti kur s'ke marrëdhënie ekonomike private, do kesh marrëdhënie ekonomike shtetërore ose shoqërore. Dhe në familjen me marrëdhënie ekonomike shoqërore detyrimisht që burri do shkojnë në një punë tjetër, në marrëdhënie pune diku tjetër, dhe gruaja ose vajza ose djali do shkojnë diku tjetër. Dhe çfarë ndodh? Interesi i të qenurit një familje e madhe fillon edhe vyshket. Nëse themi interes dhe familje, të dyja bashkë nuk shkojnë. Jo. Në syrin tim. Jo, e di pse nuk shkojnë.
Nuk shkojnë sepse normale. Paktën të gjithë prej nesh mendojmë që familja është i vetmi vend ku ne jemi 100% të vërtet, ku japim dhe marrim dashuri pa kushte, ku nuk e kemi të nevojshme të japim shpjegime për asgjë, ku jemi të vërtet, me apo pa para, me apo pa punë. Teorik. Përcaktimi teorik sipas Hegelit të shoqërisë civile do të thotë bashkimi midis dy personave përbën atë që quhet burrë dhe grua. Po. Bashkimi i këtyre dy personave, me kalimin e viteve, do analizojnë dhe do të përllogarisin ndërtesën ose çerdhen ku do jetojnë. Pas kësaj, fillon etapa e dytë të lënies së trashëgimtarëve, të bërjes së fëmijëve. Disa çifte bëjnë 2, 3, 4, 7, 12 edhe 15. Tani jemi tek një pikë ca, sipas studiimeve. Flas në përcaktimin teorik. Duke patur parasysh të përcaktimin teorik të Hegelit, thotë që në momentin kur fëmia plotson moshën mallore 18 vjeç e sipër, martohet, krijon perceptimin e tij të familjes për krijimin, jo vetëm të gjetjes së partnerit, por edhe të gjetjes së mundësive ekonomike, sociale dhe të... Këtë rasti nuk e qenë vetën këtu, kështu që te kjo teoria e gjetjes së partnerit dhe bërjes së trashëgimtarëve. Mbas X vite, kur gjyshi im ka qenë i ri dhe tash nuk jeton, ose stërgjyshi, çfarë ndodh? Ne kemi kaluar në një shoqëri civile. Nuk jemi më nuk zbatojmë protokollin dhe ceremonialin familjar të familjes madhe në përdarsme e tjere. Dhe kjo, për naj po them, shpërbërja familjes shkon deri atje sa që martesa midis dy individëve bëhet në një shoqëri tepër të ngushtë dhe nuk fton fisin. Kjo është... Dhe shumë mirë bërë. Vora, ja të ndalojmë pak të këto marrëdhëniet farafisnore. Perceptimin praktik të ngushtë. Një familje shëndosh midis një mashkulli, një burrë dhe një gruaje, dhe interesi ndaj trashëgimtarëve ose ndaj fëmijëve është një kujdes tepër i çmuar, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë Europën dhe më gjerë. Por flasim Europën, europianizimi nuk do të thotë që Europa është familjen e ka të shenjtë, kudo që kemi lëvizur i kemi parë. Por neve kemi atë paragjykimin që lënien e njerëzve të moshës mallore për të qenë më të pavarur, si sot në aspektin social, në aspektin psikologjik. Jo, kam përshtypjen edhe të shete konsiderojmë, nuk besoj se ndonjëri prej nesh nuk është dakord këtu që familja për... Individualizmi që ata do promovojnë në Europë me... Sepse në momentin që ti e promovon, po themi që njeriu të jetë i lirë, liria e individit të jetë i liria e individit, patjetër që nuk është se shkon shumë do të nuk është një drejtim me krijimin e familjes madhe ose të një komuniteti, sepse janë gjëra që përplasin. Vjen ndesh me njëra tjetrën. Dhe ata vërtet e kanë familjen e shejtë, po kanë dhe lirinë e individit, sepse janë shoqëri që janë ndërtuar mbi lirinë dhe të drejtat e individit. Po pra kanë të drejtë zgjedhje, pra dhe në moment që zgjedhin familje nuk janë të imponuar në zgjedhjet e tyre. Këtu pastaj dalim sërish e kanë të garantuar në aspektin institucional. Pse them institucional? Sepse në moshën 18 vjeç e sipër, politikat e shtetit i ka garantuar je pa punë të jep përkrahje sociale dhe ajo vajzë ose ai djalë që plotson këtë lloj moshe, ai e thot për zgjedh nuk do shkoj, është një francez, nuk do studioj në Francë, ku do shkoj? Të studioj në Rusi. Brenda kësaj familje të madhe të një kontinenti, njerëzit përzgjedhin veten e tyre dhe përcaktojnë dëshirat e tyre ku do të jetoj. Dhe në bazën e këtij këndvështrimi, kur është edhe i pavarur ekonomikisht, ai fillon të percepton ndërtimin e një familje me një njeri tjetër, të nacionaliteti tjetër, të fesë tjetër, të një diçka e tjetër, të një kulturë tjetër dhe thot, më shumë jam kurios të njoh një kulturë tjetër, të bashkëjetoj, të provoj këtë lloj kulture dhe mbi të gjitha, pse jo edhe të jetoj diku tjetër. Okej, mirë, këtu pastaj kalojnë në ajo pavarësia ekonomike dhe facilitetet që krijojnë në vendet europiane, nuk duhen ngatruar me mirëqenien ekonomike. Sepse është vërtetuar me studime të ndryshme etj, paktën kemi lexuar që mbi disa të ardhura, po themi që garantojnë minimumin jetik, po themi, pastaj të ardhurat nuk është se kanë në një ndikim shumë të madh në mirëqenien dhe lumturinë e personit apo të familjes. Kemi shembuj pafund edhe në realitetin tonë të familjeve në gjendje shumë të mirë ekonomike që nuk janë si shembulli më i mirë i familjes së shëndetshme, ashtu sikur kemi prezente edhe pa diskutim. Pra, kjo është, por kur je me i qetë, po themi se ke një sigurim shëndetësor, e ke shkollën e sigurta, ke disa bazat sigurta, ke disa bazat sigurta,
po neve këtë duke qenë të Rrisin qëndrueshmëri në familje, ato si do që tjetë. Patjetër, japin një vetbestim, japin mundësi fëmijëve të japin marrëdhënie të mira brenda, shmangë konflikte, sepse po ne po flasim për varfëri, kur ka varfëri brenda familjes, kjo pastaj patjetër që probleme do ketë brenda, por kjo mos ngatrohet, domethënë sigurimi i kushteve minimale, po themi, sepse sigurimi i shkollë, një sigurimi shëndetësor, këto janë minimale, pa diskutim. Mos ta ngatrojmë këtë me po themi me mirëqenie. Sepse disa njerëz, unë kam për shembull një miku im, pa përmendur emër, unë jeton jashtë me të ardhurat mira, jo po pres të laj, sepse kjo është mesazhi do t'japim. Po pres të lajm kredin, thoshte që të bëjnë fëmijën, po ç'lidhje ka tani larja e kredisë me fëmijën? Është ndër fjalit më të zakonta. Dhe një kredi tjetër, po themi, dhe gjëra dhe problemet nuk do mbarojnë. Do kaloj vetëm një sekondë Bora se ka folur shumë pak, lutem. Sa të shtoj te redi, te perceptimi financiar, në momentin që kjo familja, po themi bashkimi midis dy individëve, nuk janë të garantuara marrëdhëniet materiale, ekonomiko-financiare, çfarë bën? Kjo familje tërësisht, pothuajse 100% nuk është tërësisht e varur nga një institucion tjetër financiar. Jo nga perceptimi i brendshëm shpirtëror, që çdo njeri merr një. Po një familja prandaj është që të mbajnë fort njëri tjetrin në momente të mira e të këqija. Tani bie jemi keq, utron ditën iku familja. Në shoqëritë e civilizuara, kur flasim civilizim flasim shpirtëror. Shikoni çfarë ndodh. Dramat shpirtare. Civilizimin shpirtëror nuk ka matës që mund na nxjerrë në konkluzione. Matë si ky është. Kush është në momentin që dy individ ndahen, divorcohen. Emrusi i përbashkët është trashëgimtari fëmia. Po. Por në momentin që ato duhet respektojnë brenda bashkëjetesës 5, 7, 10 vjeçare, kanë frytet e tyre pozitive. Një jetë 10 vjeçare që bashkëjetojnë ose që janë të martuar një çift që është i martuar dhe jeton për 10 vjet dhe pastaj vendos të divorcohet për kushte të ndryshme. Ne nuk arrim dot të perceptojmë përsëri mirënjohjen ndaj njëri tjetrit të dashurisë të elementit të bashkëjetesës. Dhe përtejnë konflikte. Kjo lloj shoqërie rrallë gjen. Diku janë divorcuar, më ka përplas mundësia ime që unë të shikoj jashtë dhe janë të divorcuar, përshëndeten, deri dje kemi qenë Po, edhe këto shembuj i kemi prezent pa diskutim dhe në shoqërinë tonë. Kemi çifte divorcuara që kanë marrëdhënie shumë të mira miqësore, që njihen madje edhe me partnerët për katës të rinj të njëri dhe tjetrit, që momenti i parë i divorcit nuk është momenti më i mirë për të. Absolutisht, është traumatik për të gjithë. Kush e do ti, kush se do, se në përgjithësi ndodh që mbasi një farë kohë, mbasi sheshohen të gjitha mosmarrveshjet njerëzore, atëherë fillon edhe faza e komunikimit për hir të fëmijëve. Janë gjëra që ndodhin, domethënë nuk është një, por që nuk më duket se ka për kufizime të prera me thik në këtë pjesën e marrëdhënieve familjare dhe për më tepër në çift pastaj. Çifti është akoma shumë personal. Por marrëdhëniet e tua fare fisnore deri ku shkojnë? Atëherë marrëdhënie fare. Normalisht që jam e lidhur me gjithë, domethënë, kushërinjt. Deri ku, te cili brez? I treti. Te i treti. Maksimume. Domethënë, nëse shkojmë tek. Dalim, bëjmë shëtitje. Pezde, halla xhaja dhe fëmijët e tyre. Ma andej nuk. Më të largët ato. Në përdasma, domethënë vetëm. Mblidhemi në përdasma. Por që mund të bëjmë aktivitete ndryshme, mund të mblidhemi me shtunave të diela, të gjithë bashkë. E keni këtë traditën e të dielës familjare përgjithsisht? Po, e kemi. Gjithashtu mblidhemi edhe me familje, nga që prindërit në punë, unë shkollë, studioj dhe me modelingu mund të merrem. Dhe shtunave të diela është ajo ditë që neve na mbledhen më shumë dhe mund të bëjmë aktivitete ndryshme. Çfarë mendon brezi yt për familjen sot? Shoqet, shokët e moshës tënde? Normalisht kur i shohin, domethënë e krahasojnë me atë jetën siç ka qenë më përpara, para viteve 90, që nuk ishte, domethënë mungonte shumë gjithçka, mungonte ushqimi, veshja, telekomunikacioni, nuk ishte shumë i zhvilluar dhe domethënë këto histori ju i keni kështu më të dëgjuar, nuk i konceptoni dot. Jo, nuk e besoj dot kur i gjej nga prindit e mi, domethënë që mi thonë ato fjalë, por që them se është më mirë tani normalisht. Absolutisht është më mirë tani. Po. Fedora. Detyra brenda familjes duhet ketë? Detyra brenda familjes. Unë kam shumë detyra brenda familjes. Më shumë se ç'duhet. Duke qenë se duhet i zhvilloj Dita vet. Për një single mom nuk është e thjeshtë dhe sigurisht duhet mbaj peshën e gjitha gjërave, por më tepër kam një raport edhe me prindërit e mi edhe me djalin tim. Kështu që detyra brenda familjes mendoj që duhet ketë, sigurisht, po duke mos hequr dorë nga vetja. Për mua është shumë e rëndësishme që një njeri, dhe e them gjithmonë këtë,
të gjithë njerëzit e tjerë ndihen mirë kur unë jam mirë. Nëse unë kthehem pa pritur dhe nuk e kuptoj se ku fillon detyra dhe mbaron ajo çka unë kam nevojë, merr fund gjithçka sepse njeriu fillon të vendoset në shërbim, nuk ndihet i plotësuar, nuk ndihet mirë. Pra e kam shumë të rëndësishme raportin që detyrat duhen kryer, por nuk duhen të quajnë të tilla, por duhet të quhen si pjesë integrale, organike e ditës së të përditshmes, e asaj që një prind ka si detyrim ndaj fëmijës vet, por mbi të gjitha ndaj vetes vet, sepse sido që të jetë ajo koha me veten, ai raporti me veten, ato gjëra që duhet të ndërtosh për veten tënde, janë shumë të rëndësishme që ti në sytë e fëmijës tënd dhe familjes tënde të ndihesh i realizuar dhe si rjedhoj edhe i lumtur. Dhe duke qenë ti vetë mirë, se s'bën të reflektosh këtë formë le të themi integriteti brenda familjes dhe mëson që çdo ditë, ndoshta edhe nga pak, ndonjëherë dhe mbas edhe nuk e arrim të kryejmë gjitha, por është e rëndësishme që përpiqemi dhe të ndërtojmë ato gjën step by step. Kemi fatin e madh të jetojmë në një shoqëri dhe në një vend ku karriera nuk na mbyt, le të themi kështu. Pra ne nuk jetojmë në New York apo në Londër apo ku ti nëse mungon një ditë ose nëse edhe hike dhe more fund. Këtu fatmirësisht e ke këtë vendin tënd të menaxhueshëm, njerëzit janë një telefonat larg, jeta bëhet më aksesueshme dhe arrin ti përmbushësh gjërat e tua sigurisht, edhe për një nën si punojmë që jam me thënë drejtën relativisht e impenjuar. Pra, përpiqesh. Asnjëherë nuk e del. Asnjëherë s'jesh e kënaqur. Gjithmonë do kesh pyetje për veten. Unë jam perfekt, unë jam, nëse mbrim në këtë pikën këtu. Vetëm mamat i kanë këto pyetjet apo bëj më të mirën, a jam unë një nënë e mirë, baballarët e pyesin veten, a jam unë modeli më i mirë për fëmijët e mi, apo bëj unë maksimumin, a u solla keq, mos thosh nuk duhet të ngrija zërin. Patjetër. Po. Pa diskutim të gjithë. Nuk ka asnjë që e përshton veten nga kjo. Moshat e fëmijëve janë? Unë kam vajzën e madhe kam 8, 7, 5. Zoti Djali. Zoti madh. E që e hallin gruas ti. Çfarë gruas? Edhe mua pak. Just për shaka, po pak shumë afër. Ka qenë impenjim i madh për Domos me dy farë besoj. Patjetër që nënat kanë atë, domethënë peshën më të madhe sepse kanë dhe pjesën fizike brenda, megjithatë për të kthyer te pyetja juaj, mendoj që çdo prind, domethënë baba, ja bën këtë pyetje vetes, domethënë. Çfarë përfaqësojmë për ata, ja modeli dur, sepse do ishte gjë, arritja më e madhe për një baba është që fëmia jote do të ketë rol model, domethënë që ti jesh ai, sepse heroi i tij, si më thënë, ai kjo do ishte realizim shumë i madh. Jo të gjithë ja arrin, po ata që arrin janë shumë të lutur. Megjithatë, kjo nuk është një gjë që bëhet as brenda ditës, as brenda një kohe të shkurtër. Ky është një investim i përditshëm. Nëse ndonjë prind do që ai të jetë modeli për fëmijët e tij ose heroi, si më thënë, kjo është shumë, sepse e kam frikë ta them, po e thash 2 herë. Kjo do një impenjim të përditshëm. Që të merresh me atë, të kushtosh kohë me atë, jo vetëm ti plotësosh ato nevojat praktike që fëmijët duan, po të merresh me atë në zhvillimin e tij, domethënë ti tregosh, të flasësh, ta dëgjosh. Pra, kjo është një impenjim i përditshëm, sepse drama më e madhe, po themi si prind, që kemi dëgjuar, kemi parë, dhe të dinë nga shumë personale, është që arrin në një moshë caktuar dhe babai nuk njihet me djalin, po themi. Sepse kanë qenë aty bashkë, por nuk kanë qenë fare. Janë të huaj. Nuk një asgjë për fëmijën e tij, është edhe më edhe pse mund të rinë afër, po nuk njihen, po themi deri në siç mund të jetë një njohje e mirë. Dhe një njohje e mirë është një lumturi shumë e madhe. Domethënë që të kesh, nëse mesazhi im për baballarët është ky që nëse ju doni që fëmia juaj kur të rritet të mendoj si ju, të ketë mendimet të përbashkëta, po themi, Po, minimalisht të njohësh dëshirat e vogla të fëmijës tënd, dhe te pjesa e baballarëve duhet thënë që jemi ende shumë mbrapa në syrin tim. Duhet që të shpenzosh kohë me atë. Për ndryshe, gjithkohën do jeni në kundërshti të përhershme dhe nuk do ketë më kohë për ta kthyer më mbrapa. Absolutisht. Nëse do jetë shumë vonë. Kush është koha që ju e kaloni vetëm për vetëm me njëri tjetrin? Do me thënë ti babai që kujdesesh për ta edhe në pjesën shëndetësore, po them kur janë qenë më të vegjël, pra pjesa e baballarëve modern siç ne duam t'i quajmë, që do të thotë je kujdesur dhe për ndrimin, larjen, ushqyerjen, jo vetëm për të luajtur apo për t'i argëtuar. Unë fakti kam bërë me qejf sepse
më ka qelluar për shembull që bashortja ka qenë shtatzan me fëmijën e dytë për shembull, ka qenë goxha i vogël. Me të parën për shembull, ka lindur jashtë fëmia e dytë, dhe unë kam qenë me të parën për shembull dhe ja marr vetë me kohë të gjatë. Për kohë të gjatë, 2-3 javë, po 2-3 javë. Kohë e gjatës për një baba, për një fëmijë një vjeç. Një vjeç e tha, domethënë që madje më qelloi një që domethënë ka qenë vajza brenda 3 javë, 2-3 me temperaturë me 40 për shkakun që do të mbaj mend si ditët më të vështira në jetën time që kam pasur shumë gjë të vështira, por ai impenjimi, domethënë lidhja me atë, marrja me atë etj dhe që dohet merresha vetë, edhe pse do të ndihmonin prindit, po unë isha shumë e ndjeja shumë përgjegjësinë, sidomos kur nuk është bashkëta nuk ishte me mua, e ndjeja përgjegjësinë edhe më të madhe, domethënë sepse je komplet i ngelet mbi ty e gjithë ajo. Ja marr shumë në shumë aspekte dhe ja marr me qejf, nuk është se e kam ndier, e kam quajtur si investim, pastaj është fjalë e gabuar. Nuk është investim, nuk është fare fjalë e gabuar. Investim në kohë për marrëdhënie që madje në këto 2 vjet e gjysmë se kam një impenjim Mesditë po themi, dhe më qellon që të vi vonë dhe e quaj vetëm shumë në faj që i ke munguar. Nga njerë i gjej në gjumë, po themi, ose nuk gjejet të momentin që kam pasur më para, megjithatë mundohem ta kompensoj në fundjavë ose gjatë ditës në momente ndryshme. Megjithatë ju bëni pjesë e ato familjet se sot rrallë ndodh të ketë 3 fëmijë, domethënë është përjashtim për brezin tonë të ketë 3 fëmijë. Roft naiviteti, nuk ne kishim treguar me të drejtën, megjithatë për ata që duan të bëjnë, domethënë, mesazhi është që jepini, domethënë, se vërtet është e lodhshme, po kënaqësia, domethënë, e kalon lodhjen shumë fish. Fjodora? Shiko, unë nuk mund të hydetit në këmbë, fort fare. Po ti hyre një herë më shumë se ç'duat më festa. Shiko, nuk mund ta përcaktoj. Para punës njëherë që kur vika puna në raport me fëmijët nuk bëhet dot plane dhe ta mëson jeta. Kjo është vërtet. Është nuk e di se si do të vi, por gjithmonë në fakt unë kam pasur ëndër të kemi familje me 3 fëmijë. Jeta e ka sjellë që për momentin të kemi, nuk i dihet asnjëherë. Koncepti për moshën ka ndryshuar shumë, mundësit që ti të kesh fëmijë sot janë pafund dhe të shpresojmë se jo, që dhe Alteo, i cili vetëm para pak ditësh më tha mami duaj një motër e pash, u thash po pse me mami se dua të lozë, ai thash hajde lozim bashkë. E kuptova arsyen pse. Pa diskutim, fëmijët dua njëri tjetrin. Te pjesa e baballarëve apo themi modern që ne i kemi prezent për fat të mirë sot në familjet shqiptare. Do me thënë nuk kemi më atë familjen ku gruaja është aty për të shërbyer për të gjithë familjen, por kemi ndarje detyra të detyrimesh në mënyrë të barabartë. Shiko, familja është një aksion i përbashkët midis 2 individëve. Për fat të mirë ose të keq unë kur kam filluar studimet më 7 shtator më është lindur goca, unë më 14 kam ikur me studime jashtë. Dhe me thënë drejtën e kam vujtur shumë. Për sa kohë? 5 vjetë. Mungesën e fëmijës. Detyrimisht u detyrova, pastaj bleva makinë dhe paktën 2 herë në javë Sofje Tiranë e bëja nisesha të premten Mesdite, vija në Tiranë. Dhe flasim për vitet? Vitet 97. Do me thënë nuk kishim WhatsApp, apo do me thënë munguar në kuptimin e plot fjallës. Vajza tamam në presionin e pushkëve dhe të kërcimit të armëve, të bombave etj. Sa që në atëre më ka hyrë dhe plumbi nga njëra pjesë e korridorit në Superluqen e Derës në krahun tjetër. Dhe ka ardhur një atëre intervist ka bërë punon tek detaje. Një gazetar, nuk ka rëndësi. Edhe ka ngjarë është e tillë me treka. Do me thënë, ju si një shembulli i babait që keni ndruar pelenat. Por, me thënë drejtën, etja për të shijuar aromën e fëmijës i përcaktova një detyrë vetes. Nuk do kem fëmijë pa mbaruar studimet. Dhe sigurisht që pastaj mbas 5 vjetësh goca tjetër, normalisht sa herë që vija që me rrobat e njerëz fëmijë kanë kaluar edhe 2 fëmijë të tjerë, dhe sigurisht mund të kishte edhe 2 fëmijë të tjerë, 5 fëmijë dhe aq shumë rroba. Pse? Është ajo se kur të shkosh në shtëpi dhe gjithmonë goca më kërkonte rroba policie, rroba mashkulli. Dhe her pas here sa herë që vjen normale që sigurisht aksionet, po unë isha me fat, jam më i vogli që unë kam maman jeton me mua
dhe është një kujdes. Do me thënë, familje tradicionale. I pa imagjinuar që kur ke një këshilltar, një mbikëqyrës me eksperiencë që gjithmonë të këshillon, të jep për kujdesje, po pa të dhënë asnjë lloj kufizimi për perceptimin e jetës. Dhe këtë kam patur këtë fat, normale që përshtypja juaj, sepse nuk di nëse bashkëshorët do kishte të njëjtin mendim, megjithatë kjo është tjetër diskutim pastaj. Shiko, vetë natyra që e ka krijuar, është e fundit, se më duket se jemi shumë keq me to. Zoti që ka krijuar sigurisht që mashkullit i ka dhënë më shumë forcë dhe energji të përballojë vështirësitë. Kujt ja ka dhënë? Mashkullit. Kush e tha këto? Fizikisht, psikolog. Kam përshtypjen. Forcën dhe energjinë. Të dy mashkulli sa shumë përballon femra, kështu në teori, po atë përgjegjësinë sërish dalim tek ajo që nuk e llogarisim dot sa mban. Mban femra shumë shumë, po e lëm këtë debatin gjinor se... Nuk them barazin gjinore, normale barazia gjinore gjithmonë ka qenë prezent. Se gabimi ky është sigurisht që pjesa që i takon. Jo, po tani të thuash 5 vjetësisha dhe bashkëshortja mori përsi për të riste vajzën në 5 vitet e para të jetës që janë më të vështira dhe mashkulli mban ka më shumë përgjegjësi, kjo nuk qëndron. Kam punuar dhe kam studiuar. Punuar dhe studiuar. Ja, sërish dalim aty, kam punuar dhe kam cilë të ardhura në familje. Këtë të bënë mashkulli shumë më mirë. Dhe këtë gjë, sigurisht e dashur që të punosh në të njëjtin kohë, ti je student, ti je bashkëshort. Sakrificë e madhe është. Ti je prind, as diskutohet. ti je ndërtues, të merresh edhe me punë. Të 5 gjërat i kanë bërë në të njëjtin kohë. Dhe jetës nuk i friksohem. Kurse gruaja ka bërë kuzhinjeren, infermieren, ka bërë, ku di unë, të gjitha këto shërbëtoren, ka bërë maman dhe baban. Perceptimi i jetës për mua është akoma, duket sikur s'ka filluar jeta akoma. Pse e them këtë? Ora është 10, jemi shumë keq me minutazhin. Ta mbyllim, gëzuar ditën e familjes. Faleminderit që ishit këtu, ishte kënaqësi. Publicitet, kthehemi prapë.